4 vetura, BMW seria 3 ndara gjithandej Kosovës, nga super pia energjike Go Plus. E fundit si qërshin e tort, do të ndahen një super vetur si BMW X7. Shikues të Klan Kosovës, përshëndetje, dashamirët Go Plusit, këna artë e finalja. A është në rregull regjia, a mund na menzirë që ta është fitusin? Ajde. Ajde. Vesh regjis. Fituse regjis. Është Bahtije Ibrahimi. A dole? Të gjithë në ethe, linja ishte nxënë. Dikush u lajmërua në telefonin e zonjës Bahtije Ibrahimi nga Mitrovica. Alo. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Ka përsoj një Bahtija, po me nëjë komendion, sotë? Por, kur i Bahtije? Por, e asë në sekin, jem? Dritan. Zonjë Bahtije, që du që të... Në qytet pak me morë një qka? Po, a? Mësë dojnë me morë një kërë? Valaj, s'po di me bli harë një qka. Shumë, Klan? Kloni për qëpa? Hajde. Në kam dhejta, po? A, qëfar digitroni pa bateria e paske? Klan Kosovë, hajde! Po, që e qita, po? E, qa po shesh të? Qa po shesh të? Po, që tash për dëgjoj të full, po një kërë, po. A, një dhe, për hajrët koft. Urime BMW X7, premia e lojës 3! Falimderit, qëmë, falimderit. Urime të drejtëritën! Qëmë, falimderit. Të rëzo një Bahtije, thuj, leje horgjën në atë vend. Natë vend, vendet, horgjën me jonë. Tere qikës e... Asa interesant, ma kur që? Heq! Shumë falimderit. Leni krejt, qëre, bleni në esenë se vina, qëta është ka jo, anena. Kena morë ka la blak. U krivje, kështë me. Për hori kopisht. E dham, Milet. Njerës kanë lujtë te për shumë. Jënë dhonë 4 BMW-ja seris 3, seris fundit. Edhe kjo është e fundit premia, X7-që. Qëfar ka cia për ty me jadhon dikujt, shumita kanë qenë edhe gra? Për mu është, ka qenë 2 meshkoj edhe 3 femna, si kur me dosh 10 nami përësit. Ka qenë shumë knasi, ka qenë edhe përgjithsi, se Go Plus është një prej brendeve që ka bu marketingun më të mirë, edhe është prestigj edhe për mu me përfarsu një brend që është Go Plus, edhe mi dhonë këtu shpërblime ka shmoja, cilat në pak vende i ipen, edhe pak brende i shpërblin konsumatorit me dhurat atila, si që shpërblin Go Plusi. Une po besoj që loja ka me vazhdu e këna me pas shumë surpriza tjera, që është edhe mësu njerës. Falimderit për krejt atyve që kanë lu dhe që kanë pigo plusa. Na nuk jo harrojna edhe këthejmë prapë me shpërblime më të mdoja. A shkujna t'ja dhojnë zonjës Bahtije? Me shumë knarësi. Êshtë kua për të marrë rrugë drejt Mitrovicës, atje ku përna priste familja Ibrahimi. Jena duke i lënë studjet e Klan Kosovës për mi a dërgu fituesit fatlëm, fituesës Bahtijes BMW-n X7. Unë mi po pomit edhe vetë, qëfar kjerë luksuz është. Në ndërë pëm duke të? Të rrugohu që ka. Jena mësu që shtë, për s'kja meti. Se e kohëlla krejt. Krejt i kohët të fara pësionet. Së po dhime përdojrë është fëmija që po më kallëzoj. Në mësu që shto. Në atë të vjetëra. E që të pëllim e ndzirë pa ta mësu, këto po më duke të kja vetë. Dhe ja zonja Bahtije, po na presite të dera me familjen e saj. Po më vjen mirë. Se ne e një mirë? Urime, ju e në fitus të premisë. A keni lu shumë a ju, a sotë në hazu? Për një me, keni besu? Hajde bujnë atë fëtë për para tjerët lu, no? Qa përdo këtë? A frej e ka rrigën? Qe? Qe një sekund? Ju jeni shumë me fatë se na i këna dhonë edhe 4 BMW-ja tjera. A keni patën që verën? Pas ke posë shumë fatë. Isha Allah e gëzëni me familje, me krejtë.
Kur kënë ato momente që të ngrej ke telefoni? Qitet. Qa ke të bo edhe... Dola me marë, me vajzën dola me marë disa gjona për shpe. Po, masën e kur erë në shpe, cili që fa lojme të ata? Jo, masë parim ka dhonë lajmë nona. Tane tira shokun, telefon, pej vajzës, e kuptova. A po të urime prej njerëzit tjetër? Non-stop, non-stop. Qëfar kratësie është edhe që ke lujtë shumë gjatë gjithë kohës? Gjithëherë. Mirë shumë, falim derit. Normal kjo dhurat, që ata shumë zotë i me marë tjetër, kush se merë? Le, kia, ki le, as po, ki le? Po, po. Kush këmë e vëzit, te a burë? Bashkë me burë. Shumë mirë bua. Derit shumë. Inshallah i rrugë zotë i me të? Inshallah. Kjo nuk shkon shumë shpejt? Falim derit shumë. Nuk gudni në ashtë ta me të? Jo, jo. A vëzit shpejt e ajo? Normal, si pas regla përshemë. Hajde, dalim. Zonë në zbatije, urime, e trashigov që ta? Falim derit shumë. Drejtoni, njëherë ke hezitu së i ndryki kanalit, diri sa rongë klanë, kuj rongë klanë, që qaj rongë. Falim derit shumë.